Donald Trump sulmojash për rivalët demokrat Joe Biden dhe Kamala Harris gjatë një mitingu elektoral në Michigan të shtunën, ndërsa ai u kthye fushatës zgjedhore një javë pasi mbijetoi një atentat i të armatosur në Butler të Pensilvanisë, në tubimin e tij të parë që nga të shtëna që shkaktuan tronditje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por jo vetëm, së bashku me kandidatin për zëvendës president në kampin e Republikan, senatorin e Ohio's J.T. Vance. Donald Trump u shfaq në skenë me një fash më të vogël në veshin e plagosur nga plumbi i një jave më parë. Ai ju referua atentatit si një ngjarje të mërshme dhe tha se qëndroi para mbështetësve me hirin e Zotit. Mbase nuk do të isha sot këtu, por le ta pranojmë, ndodhi diçka shumë e veçantë, u shpreh Trump duke ju referuar të shtënave me armë. Ai tha se kundërshtarët e tij e quajnë atë një kërcënim për demokracinë, por u kundërpërgjigj duke thënë sa ai mori një plumb për demokracinë. From the moment we take back the White House from crooked Joe Biden and Kamala, I call a laughing Kamala. Ne do të rimarrim shtëpinë e bardhë nga Joe Biden i korruptuar dhe Kamala e çmendur, por jo aq e çmendur sa Nancy Pelosi. E keni parë që Nancy Pelosi po e shet Bidenin? Ajo i është kthyer kundër atij si një qen. Nancy Pelosi është vërtet e çmendur. Në mitingun e Michiganit, ish presidenti amerikan vazhdoi të parashikonte një fitore dërmuese duke pyetur turmën nëse ata preferonin që ai të konkuronte kundër zëvendës presidentes Kamala Harris apo guvernatorit të Michiganit Gretchen Whitmer, i cili sipas tij ka bërë një punë të mërshme për këtë shtet. Trump preku temat e tij të zakonshme duke sulmuar prodhimet kineze të automjeteve elektrike dhe duke premtuar një përpjekje masive për dëbimin e emigrantëve të paligjshëm. Ai foli me retorikën e tij të zakonshme, duke i bërë jehon teorive konspirative të së djathtës sipas të cilës emigrantët e paligjshëm janë shkaktar të krimeve të tmerrshme në SBA. Por Trump gjithashtu hodhi poshtë akuzat se një president se dytë e tij do të ndikohej nga manifesti ekstremist i njohur si projekti 2025, i përpiluar nga Fondacioni Konservator Heritage. Ky dokument, tha ai, është realizuar nga e djatha e ashpër shumë konservatore dhe e kundërta e së majtës radikale. Nuk di asgjë për të dhe nuk dua të di asgjë për të ashuquajturin projekti 2025, deklaroi Trump.